gëzuar 3 vetorin e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Kjo është një ditëlindje e bukur. Çdo ditëlindje është një ditë e bukur në kalendarin e vitit. Por kjo e sot mja ka jo vetëm veçantin e përvjetorit të 30, po edhe shihen veçant fitores se sa po arritur të zgjedhjeve të treta radhazi për herë të parë historinë e zgjedhjeve pluraliste shqiptare. Faleminderit edhe një herë gjithë atyre që punuan fort për këtë arritje dhe shkruan një faqe kaq të veçantë në historinë e familjes sonë të madhe politike. Por faleminderit njëkohësisht dhe gjithë atyre që këto 30 vite i dham frymë, energji, besim Partisë Socialiste. Faleminderit atyre që i dhan kësaj partie emrin, misionin, vlerat e tiparet themelore të një fuqie të madhe ndryshimit dhe nxorën Partisë Socialiste në rrugën e përpjekjes të transformimit historik të Shqipërisë këtu e 30 vjet më parë. Dhe patjetër, faleminderit liderit parë saj, babai tim politik që në fillim e Desha, pastaj e Brava dhe më pas e Rigjeta të rilindur në respektin dhe vëmendjen e ndërsjellë ndaj njëri tjetrit.